Vetëm një javë më parë, presidenti i Republikës refuzoi të takonte ambasadoren e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke e lënë atë pas dere. Ilir Meta e argumentoi mungesën e pritjes me agjendën e shtuar të takimeve me krerët e opozitës të kryesuar nga Lulzim Basha dhe ambasadorët e Bashkimit Evropian me në krye Luigi Sorekën. Ai tha se nuk ishte asnjë minutë kohë për të humbur me takime të pafiksuara zyrtarisht, ndërkohë që vetëm disa orë më vonë në një emision televiziv deklaroi se nuk mund t'i bënte askush presion dhe as të tallej me të, pasi ishte kreu i shtetit i një vendi sovran. Juri Kim ju kundërpërgjigj indirekt, duke deklaruar se reforma zgjedhore nuk mund të përdoret si kusht për reformën në drejtësi, e cila vërtet është e dhimbshme, por që s'do ndalet. Dhe njëherë ambasadorja e SBA-ve deklaroi mbështetjen pa rezerva ndaj drejtësisë dhe implementimin e saj pavones, për t'i dhënë fund pandëshkueshmërisë në Shqipëri. Situata që precipitoi më vonë teksa kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha është vënë në presionin e fortë të Ilir Metës dhe Sali Berishës për të hequr dorë nga lëshimet për arritjen e marrëveshjes e reformës zgjedhore, tregoi qartë se Juri Kim kishte pasur të drejtë. Madje arritën deri atje, sa përmes të besuarve të tyre në media, i bën presion liderit të opozitës që të zgjedh mes tyre dhe SBA-ve. Strumbullari i bllokimit të paktit mes palëve për zgjedhoren është presidenti i Republikës Ilir Meta. Ai i ka vënë Monikën pull poste Bashës, ndërsa Vasilin Erd Blukbashit, duke u bërë madje edhe objekt barcaletash me Petritin që lëviz me duar në xhepa tavolin më tavolin. Për këtë arsye, ambasadori amerikan Juri Kim ka vendosur që të takojë afër mesditës kreun e shtetit Ilir Meta. Burime diplomatike bëjnë me dije se Kim do t'i kërkojë Metës që të heqë dorë nga bllokimi i reformës zgjedhore, përmes mbajtjes peng me kërkesën për të pasur një antar vëzhgues në komisionet e të gjitha niveleve, por edhe kushteve të tjera të mbivendosura ditë pas dite në takimet e Këshillit Politik. Mbetet mister çfarë mesazhi tjetër nga qeveria amerikane do të çojë ambasadorja Kim tek presidenti Meta, por nuk përjashtohet i rikujtoj dosjet e rënda, të cilat kreu i shtetit ka në spak, për të cilat nuk mund ta shmang përballjen me drejtësinë e re. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.